Kompania Alpetrol po kryen investime të studiora për eliminime e ndotjes në zonën e Zharzës. Hapja e gropës ekologjike është projekt i rëndësishëm për grumbullimin e mbeturinave të industrisë së naftës dhe groposjes së tyre me qëllim pastrimin e zonës nga lëndët toksike dhe mbetjet e trashëguara, tha drejtori i departamentit të mjedisit në këtë kompani në Vershehaj. Kemi konstatuar pak a shumë gjithë ndotjet, gjithë mbetjet e ngurta apo të lëngta që janë kryer nga këto, nga shkarkimi i mbetjeve apo mbeturinave të ndryshme. Dhe për këtë është bërë tenderimi një grope, një landfill, mund të them këtu në Zharz. Dhe ne kemi nxjerr me vëllim edhe me vlerë leku se sa ashtu, se sa vetë vlera totale e kësaja. Këtë landfill mendoj që është përcaktuar tenderimi siç thash në vlerën 80 milion lekë. Dhe aty do të mblidhen gjithë mbeturinat ku operon kompania Alpetrol në gjithë territorin e naftës. Do të bashkëpunojmë edhe me kompanitë e tjera naftënxjerëse me kapital privat dhe njësitë vendore për zbatimin e këtij projekti, por për vlerat që ka projekti, ka thënë zoti Shehaj, duhet të qartësohen banorët e zonës, sipas ky investim dhe shumë të tjera, të zbatuara gjatë viteve të fundit për uljen e nivelit të ndotjes, kanë minimizuar ndotjen mjedisore në zonat naftëmbajse që operon kompania Alpetrol.